Kanë përtkryer veprime që supëlqejnë konsumatorve, andaj punëtorve të Kecit I duhet shoqëria e njësive speciale të policisë. Ca këtyre janë disa biznese në rajonin e Prizrenit që dyshohen se po vjedhin rrymë. Kur kontrollohet ora, vërtetohet vjedhja. Pronarët që revoltohen nga kjo aksion, qetësohen nga policët. Hiqë më mirë se në Landovic, ekipet e shkyqjes nuk pritën as në krajk. Pavarësisht presionit, këtu mësohet se vjedhja është bërë drejt për drejt në shtyllë. Por konsumatori ka anashkalu njësorin u lidh direkt. Kjo marrje rrymës tashmë ndërpritet, por nuk përfundon puna me keqpërdoruesit. Rrezikojnë të dënohen deri në 3 vite burg, pa përfshirë këtu pjesën e kompenzimit dëmit material që shkaktuat kompanisë sonë. Vjedhja rrymës sipas Kecës është edhe rrezikshme për ata që aplikojnë. Por posë që paraqet rrezik për familjet e tyre dhe për komunitetin, jo kërësisht është duke shkaktuar të lashe të mëdha edhe në vetë infrastrukturën e rrjetit elektrik. Njësoj gjatë së premtës, kësa operacione pati në 8 lokacione në Prizren, teksa u paralajmruan edhe të tjera në të gjitha distriktet.